Nisë më erdhët emisionin tim i pavarur. Është një hënë ftohtë nëntore, kujtohet kënga Guns Roses, November Rain. Ne ndodhem në zyrën e kryeministit të nderuar Zotit Edi Rama. Shikoni janë veprat e tij, janë pikturat e tij, të bërë me dorën e tij nëpër muret e kryeministrisë, një kryevepër botërore. Imagjinoni, më duket vetë si në Louvre hera herës. Ndodhem këtu me Cristiano Xhanari, me cilin bëjmë këtë emision. Kristi, pam. Ky që lëviz planet është Kristi. Ky që rola na mërmon me planet që rregullohen. Thash në zyrën e kryeministrit nuk mund ta filloj këtë emision ndryshe përveç se duke thënë fjalët më të mira për kryeministin e Shqipërisë, i cili në një kohë kur të gjithë thonë është duke u shpopulluar Shqipëria, ka menduar për ripopullimin e vendit. Lajmin natyrisht e keni marrë vesh. Të tërë, unë do t'ju prezantoj më këtu te kjo dritar, ja ku e keni. Marrëveshja për emigrantët Rama, nga mirënjohja e shqiptarëve ndaj Italisë, çdo gjë sipas kritereve të BE-s. Do të thonë me kimi, mirënjohje ndaj Italisë, e cila ka pritur ne. Edhe Edi Rama ka hapur dyert. Ose më saktë, jo vetëm dyert, ka hapur edhe tokën, edhe terrenin, sepse faktikisht ju shqiptar dashur do të kuptoni një gjë. Kur them shqiptar, do të kemi parasysh edhe pakicat e tjera që janë, ose dikur thuaj shqiptar. Tani jo, të kërcen këto pakicat e tjera, thonë, si shqiptar, po ne, grek, maqedonës, serb, vle, emirat, ndodhe dhe Shqipëri, nuk është rastim ti komentoj, do dali nga censusi e fundit se si jemi, po gjithse si. Pra, popull i dashur që jeton në Shqipëri. Vëndi juaj, yni, ishi yni, është i kryeministrit sot. Dhe kryeministri, fal Zotit, nuk e ka lënë në Bigjos Shqipërinë, sepse a ndaluar lojët e fatit, mund ta kishte lënë dhe në Bigjos. Po, në kushtet që jemi nuk e ka lënë Bigjos, por i ka shlyer borxh Italisë. Si ka shlyer borxh? Duke dhënë një copë të territorit ton, pra Shëngjinin dhe Gjadrin, ku të strehohen 36.000 refugjat, mendohet, por do të jenë vetëm 3.000. 3.000 sot janë shumica e qyteteve shqiptare. 3.000 veta kanë qytetet shqiptare pak a shumë. Thot Cristiano, Këshilli i Europës rrezon paktin Rama Meloni. Shkelën drejtat e njeriu. Po edhe mund të shkelën drejtat e njeriu, do të thotë ka që ne kemi një borxh italianëve. Dhe këtë borxh e shlyem. Europa, Këshilli i Europës. Ora, një pyetje kam unë. Në vitin 2020 kur filloi pandemia, ne dolëm nga Konventa e Këshillit të Europës për të drejtat e njeriu. Kështu që kam përshtypjen që nuk është se shkelim gjithse ne nuk kemi pjesë atyre konventave, ne sa mbajmë më tonë. Pra ne kemi dalë nga konventa e të drejtave të njerëzit. Pse është Këshilli sa xheloze Europa për marrëdhëniet tona të ngushta me Italinë? Jo marrëdhënie jo vllazërore, por janë shumë intime me Italinë. Ma ndro pak, Cristiano? Ja, del ti Vasili, ta menderos. Apen qik të letër shqiptuar që a thot Petrit Vasili për marveshe me Italin. Vasili, alternativa e Ramës të këte Shqipërit në një kamp shumë të madhë refugjatës. Pa. Më kujtohet është një film e Mr. Binin, që ofse e mbani mënd, Johnny English. Dhe ishte një i keq, Pascal Sauvage. Dhe kjo do të këtën dhe Anglin në një burg të madhë. Petrit Vasili mendon që Edi Rama do të këte Shqipërin në një kam shumë të madh refugjatësh. Po shumë i madh, 28.000 kilometra katrorë jemi ne. Fillon me Shëngjinin, pastaj jo vetëm refugjatët, por do vinë këta bangladeshasit, do vinë senegalezët, indian kanë ardhur plot, pakistanez, kanë ardhur dhe punojnë në Shqipëri. Pse punojnë? Se ne shqiptarët sto Gjermania. Dhe këta natyrisht që duhet bëjnë punën që nuk i bëjmë ne shqiptarët. Po të shkonin në Bregdet, do të shikoni plot e përplot vila, hotele, resorte të mbushur me vëllezëritan nga Pakistani, Shumistani, India, Bangladeshi, Tajlanda, plot e për plot. Tit Vasili thotë një kamp i madh refugjatësh, jo mër në kuadër të shpopullimit të Shqipërisë do të kemi një ri popullim të Shqipërisë. Ata fundit vetëm burra do të vinë në Shëngjin. Se krijojnë ndonjë marrëdhënie aty, është drejt atyre. Kaq po e mbyll për momentin se do më thoni, jo pse është tipe në mend. Vazdojmë. Kemi një njerëz të madh. Ordo, Ismail Kadare që thot. Marrveshja për emigrantët, Ismail Kadare, nuk e kuptoi ku qëndron problemi, thot. Shqipëria dhe Italia, dy vende të bashkuara.
E drejt, jemi shumë të bashkuar me Italinë. Alli është që nuk kemi, do më thonë, jemi si dy vlezër, është në Pukrades një shtëpi. Buzë Gjorit, po ta shikoni, është gjysma e lyer dhe e mbajtur, gjysma jo. Edhe në Berat është një shtëpi të idhjo, po si kjo, gjysma kështu, gjysma kështu. Alli është Italia është vend i BE-s, ne akoma. Italia është një ndër vendet më të pasura të botës, ne. Kështu që Ismaili e di, i madhi Ismail Kadare, që ne jemi dy vende të lidhura. Të lidhur, do jemi lidhur kohët e fundit, se në kohën kur shkruajti general në ushtritës vdekur Ismail Kadareja, ne kemi qënë Italia ishte një vend i keq. E për të madhin Ismail, unë kam i konsiderat të madhe, e kam thënë Ismail Kadare jo si shkrimtar i realizmit socialist, po si shkrimtar i neorealizmit socialist, duhet ta kishte marrë çmimin Nobel. Dhe këtu, si një i student i Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë, duhet të bëj një analizë të vogël, ma mbaj Ismailin, mos pa hiq. Se thot nuk e kuptoj të thotë një njerëz i madh që ka kuptuar gjithçka nga ai sistem dhe nuk kupton në këtë sistem, është një dramë e madhe kombëtare. Ismail Kadare atëherë kuptoi një gjë. Që lufta nacionale shqiptare, ju desh shokut e mverë që të merrte pushtetin. Dhe që t'i binde që me italianët e kishin bërë një luftë të mërshme, shkroja të general një ushtrisë vdekur, e cila mori dhe për masa botërore. Pastaj, na erdi Dimri i Vetmisë Madhe. Një roman që na e nxori Ismail Kadare në gjoja si disident. Tani, Dimri i Vetmisë Madhe çfarë kishte? Në qoftë se realizmi socialist ka një hero pozitiv, që jep jetën për çështjen, për partinë, Ismail Kadareja, ja ky burri i madh këtu, ka bërë dy heroin pozitiv tek Dimri i Vetmisë Madhe, Enver Hoxhën, me madhështinë e tij atje tek mbledha 81 partive në borën e Moskës, dhe Besnikun. Ç'ishte Besniku? Besniku ishte një përkthyes, çdo thot përkthyes, do thot një person që kishte kontakte me botën, pra njifte botën më shumë se ne shqiptarët e izoluar këtu, por kur vajti pa mbledhën 81 partive dhe pa Enver Hoxhën, ndroi mendim, ladha të putanën që kishte për të fejuar anën dhe konsolidoi, pra sakrifikoi një gjë më të madhe se jeta, jetën private, jetën personale. Do thoni ju pse është më e rëndësishme? Po nga epoka e diktaturës së proletariatit ka një Barcolet, ishte një djalë askan i hedhur, familje e mirë dhe marrin ta fusin parti. Si të thoshe ju, ishte nder i madh atëherë e thirrën. Ta kemi menduar, tha, që ti të bësh dokumentet për parti. Oh, faleminderit, ai falenderoi partinë, tha, është një nder i madh për mua. Tani, tha, i pari nga këta komunistët. Ti tha e pak djali hedhur, kështu ja los futboll poshtë për pjetë kështu. Në moment që ti bëhesh kandidat partie, tha, s'ka nga këto au ju. Aksione, kështu punë vulletare, pa tjetër i tha, nuk diskutohet, në ballë më keni, tha. I thot tjetri. Ure, të kemi parë dhe me të qupa, tha, vjen për dalë kështu, ti tha, a? Pa e djali ri, tha. Nuk kam më poshtë për pjetë, tha. Do që është një vajzë të mirë, unazën, fejohesh, martohesh, kjo është familje. Mirë, pa tjetër është diskutohet. I thot tjetër, më vete edhe në sport ti mua, tha, të shofë shumë stadium e diskuton, tha, ullin i pini nga i gotë, a? Alkohol jo, tha, forma edukimi, informacion politik, nga këto gjërët, a? Pa tjetër, tha, nuk diskutohet. E idhet kjo sekretari i parë, i partisë, dhe edhe një premtim dua nga ty, tha, po, si urdo, tha. A je gati që për partinë, tha, t'japësh dhe jetën? Po, ja më e vashtë, tha. Pra, edhe Besniku dha anën atë bukuroshe e hedhur simpatike. E la, pse? Për kauzën. Pra, nuk e kupton Ismaili pse ne me Italin që jemi së shora. Bythe brek, një refuzojmë, mërzitemi ne që të Italia në vënd të jemi në alene vetë, në jetë neve. Pra, e vine migrantë në Italisë, në e bjene. Pse? Thashtë dhe njërë. Është merit e madhe që nuk e kalën Shqipërinë bigjozër ama. Po e bën si borç. Pu! Ecë më dilë në tjetër. Ja, ku e ke, ka dalë italiani. Katarija nuk e kupton këtë gjë, italiani nga në tjetër se kupton. Mire kisha, hape të shërën shqiptarë. Thot, marveshja për imigrantët, skjavone, nëse do të shia si shqiptar, i mungon respektin dhe i vëndit, si qëndrim kolonial. Kjo ka kapur thelbin. Kupton, në Shqipëri vinë ambasadorët, edhe thonë, mos bëni këtë, mos bëni atë. Ky është non grata, ky është grata. Ky është i mirë, ky është i keq.
Kështu funksionoi në për koloni. Dhe në rastin konkret, kolonia ka thënë, ja kemi borë gjitalis, silni më vlaj, kablin dedju, silin e o burktu, i fusim ne në shingjin, në gjadër, se këte poshtë nga bregu i ka pushtuar tjetër pushtus, Shqiprin. E, të dashur Shqiptar, këta vlezri tanë që do të na vinë, 36.000, me ndohet për momentin, po do vinë pjesë, jam burra vetëm, dhe, në base Edi Rama ka menduar të zëvëndësoj atë pjesë popullsisë që largohet. Largohet, dhe ka rënë popullsia në Shqipëri. Nuk e them unë, e thonë statistikat, ma apit që këta shikojnë shqiptarës statistikat. Të lutem, Cristiano, jo këtë gjagjin, a ja. Bien mbi 7% lindjet dhe vdekjet në tremujorën e tretë. Shikojnë që 6 qarqe, shtesa natyrore negative. Në 6 qarqe të vëndit, do më thënë, ka rënjit popullsisë, se shtesë, e ka thënë pak matematikisht përzirë, shtesë negative, do thotë, jo shtesë, po shkurtesë, ka rënjit popullsisë në 6 qarqe të vëndit. Kjo ka ndodhë me Shqiprinë, dhe në këto qarqe, ne mendojmë që të bjen prurje të reja, që janë njërës energjik, që i zënë në detë Italia, edhe të bjeri këtu. Si fillim, fillojmë me Shëngjinin dhe me Lezhën. Vetëm 3.000 vet janë. 3.000 vet janë sa një qytet. Aj, sa kanë ngelur. E, ma i që një qikë vazhdojmë me lajmet të gëzuara. Vondet më të lumtura në botë, në 23-shin. Ja, ku renditet Shqipëria. Ku me ndoni u që renditet Shqipëria? E para, ishte zënë. 2, 3, 4, 5, zënë. Shqipëria, për lumturi, për gëzim, ishte e 83-ta. Edhe aty renditur në bazë të asaj që shohin në Facebook-un e kryeministrit dhe të kryetarit tonë të bashkisë, po edhe të lulit. Po të hapni Facebook-un e kryeministrit, ju keni vetëm gazare, vetëm zhvillime ekonomike, zhvillime politike, turizëm, boom ekonomik, gjithçka. Dhe natyrisht që unë kam treguar në këtë emision, por është rasti ta përsërisim. Shkon, në kohën e komunizmit bëhet fjalë kjo Barcelet, shkon një Amerikan, me ngjyrë. Vdes, o, tek Shën Pjetri, kokën varur Amerikani. Edhe i thotë Shën Pjetri, nuk e di thotë se ku e kam vëndin, i thotë, ndoshta në ferë, i thotë, jo, i thotë Shën Pjetri, vërtet i ke vjedhur, tha, vërtet i ke grabitur, po t'ka detyruar, tha, kushtet e këqia të Amerikës, racizmi, prandaj, tha, Perëndia të falë, në parajs. Shkon një francez, edhe e francezi, kokën ullur, thotë se unë kam tradhtuar gruan, thotë, po kështu, s'ka problem birimi, thotë Shën Pjetri. Çdo njeri është mëkatar, thotë. Ti e rroptuar në punët e tua, e Zoti do ta falë në parajs. Vjen një proletar shqiptar, me kominoshe, shkreti, barku në tharkë, ishte vdekur nga uria, thotë Shën Pjetri, në ferë. Unë, tha, ti orti, tha, pse nuk e lexoj zërin e popullit unë, që dilte atëherë. E në rastin konkret është shqiptar të dashur, vëndi më i lumtur, pas kemi qënë të 90, kishe vajtur 83-shit, besoj për shkak se këta që merë me këtë punë lexojnë statuset e Edi Ramës, Erion Veljet, dhe të lulit, e thonë, jam më të lumtur që nga shqiptarët. Dhe që të mos vjell, ma kalonë që lajmin pak më tutje në geografi, miliona australian mbeten pa shërbim celular dhe interneti. Imaginoni sikur 2 milione gjysmë shqiptar që kanë ngelur këtu, pa këta ja për në gjindë, t'i lesh pa internet dhe pa Facebook. Ku do shaj shqiptari? Ku do rinë shqiptari të marit, keni parë të gjithë, i shikon një grua të rëndom, tu me i çantë të vogël me domatet të kalbura, ka to, dorës dytë duke esur në rrugë, dhe e merë nga komuna Parisit, deri tek zogu Zime, atë në dorë dhe me celularin veshët, a, e morën veshët. Po qelbësirë, mëj. Jo më jo, kështë e vajtër të kajo. Të thatë, jo, ashtu, ha. Dhe, kjo është rasti më i varfër, ndërsa pjesa tjetër e rastit, që ullën marrë dhe një filxhan kafe. Tak, selfie. Imagino të nga kishë i një kur neve këtu, revolucion dhe ishte bërë. Ma dje, që t'ishte ullën kafe, t'ishte ikur celulari, t'ishte ikur Facebook-u, të t'ishte s'ka as kafe. Revolucion.
Rregullat do kishin hyr nga parlamenti, jo nga dritaret si qyshin deputetet javën e kaluar, do kishin hyr nga Taraca e nga Çatia. Edhe një para se të kalojmë në pjesë të dytë. Ma nxirr çik lajm tjetër. Video syri TV emrat. Cannabis në bidona. Katër të arrestuar Kavaj, ja çfarë u gjet tjetër. U gjet edhe lakër arme, lëng portokalli, gjethe valanidhi. Shikoni kanabisi si turshi. Qa nuk i pjell mendja popullit ton krijus, vetëm për të bërë 2 lek. Se në Shqipëri kanë ngelur këta, të cilët blejnë pallatet e shtrenjta, biznese, makina të mira, edhe ne që punojmë nga mëngjesi në darkë, kemi zinë atë që të paguajmë dritat. Ma erdhi këtu, përfshi edhe për faktin që s'kemi ujë se Not Soroku nuk na ka sjellë sot sponsor emisionit ujë, edhe takojmë pas publicitetit.